Попо лезай. Mja për me më së dhe, prike. Ka të për ti! Me të njëk mollim. Et, et. O, këthe jo ma kozë në si vremë. O, shë. Ti mbro po mëre. Shot mëre, shot vret, mos e gjej më. Nuk do të rëndë sa jet. Do të tash rruta sa jet. Po. Bravo!